Kryetari i Partisë Demokratike në Gjirokastër Roland Bejko paralajmëron një përçarje të Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në zgjedhjet e ardhshme. Dhe sipas tij kjo e vërtetoi më së miri aroganca kryebashkiakes në prezantimin e drejtorit të ri të ndërmarrjes së sjelljes kanalizimeve. Forcimi i LSI-s dhe dobësimi i PS-s nuk shpjegon arsye tjetër, tha Bejko, përveç se marrjes së deputetit të dytë nga Lëvizja Socialiste për Integrim dhe dobësimi i Partisë Socialiste në këtë zonë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Nervozizmi i shprehur nga kryetaria e bashkisë ditën e shkarkimit të drejtorit të ujësjellësit Gjirokastër është në fakt një nervozizëm që manifestohet më së miri raportet e vështira të pushtetit midis LSI-s dhe Partisë Socialiste në Gjirokastër. Zonja Rami këtë nervozizëm të shfaqur e ka manifestuar edhe në mbledhjet e këshillit të bashkisë. Ajo çon zërin, është arrogante ndaj këshilltarëve, kërkohet të imponohet dhe materialet që vijnë në këshillin e bashkisë përgjithsisht janë materiale që o të papërgatitura mirë nga ana e stafit ose me defekte të tjera të dukshme të theksuara ligjore ose edhe me mungesë të strategjisë dhe të vizionit. Problemi që ka qyteti Gjirokastër sot është një problem që besoj do të reflektojë në jetën e qytetarëve. Pasi Partia Socialiste dhe Partia Lëvizja Socialiste për Integrim kanë raporte shumë të vështira për ndarjen e pushtetit në bashkinë e Gjirokastrës. Dhe synimi i Lëvizja Socialiste për Integrim, me cila realisht drejtohet nga deputeti Evangel Tavo, është i tillë që ti marri Partia Socialiste, por edhe Partia Demokratike, sa më shumë antar, me qëllimin e vetëm për të siguruar deputetin numër 2 në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Dhe për këtë nuk kanë skrupuj. Nuk kanë skrupuj as kryetari e bashkisë, nuk kanë skrupuj as deputeti. Ne njoftuam qytetarët e Gjirokastrës në zgjedhjet e fundit lokale dhe ju tham të mos e votonin kandidatën e LSI-s. Të mos e votonin jo thjesht për interesat e Partisë Demokratike dhe të kandidatit të saj, por të mos e votonin për faktin se gjithë pushtetet do të grumbulloheshin në duart e një njeriu. Dhe ky ka një emër, Vangel Tavo. Lëvizja Socialiste për Integrim, nga një forcë inekzistente në këtë qark, me kalimin e ish socialistit Tavo në këtë parti, po siguron çdo ditë më tepër teren. Në fakt largimi i flamurbimes nga kryebashkiak dhe emërimi i tij prefekt ka bërë gati inekzistent Partinë Socialiste, që dikur ka qenë mjaft e fortë e administruar nga ky fundit. Qëndrimin e hije e këtij të fundit ndoshta paralajmëron edhe çudin, e pse jo, shtimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim me një antar të pushtetshëm. Por kjo mbetet për të parë në ditën e vijim.